Po, dhe. Jo ndodhin, po merë Amerikën. Nuk mund t'i imaginohi në Amerikë. Deri 10-15 vjetë për para, që kundërshtarët do t'i thoshin fjallën e fundit njëri tjetër, si që a thonë sot. Njësoj se me qenë këtu. Ose edhe në Britaninë e Madhe, që është një vënd i rritur si monumenti debatit parlamentar me orator tjerëzakonshëm e tjerë tjerë, niveli i banalitetit dhe i goditjeve shkon në i herë në pika që thu si ka mundësi, se s'po flasim për Italinë, për shumë, që ndërtu një lëvizje tërë politike që mori dhe pushtetin, që e parullën kërësore kishtë e Shkopjell. Do me thënë, jemi në një periud historike me rrjetet sociale, me rënjen e etikës që nuk në ndimon shumë për të ardhën vetën e. Por nga vipamja e përgjësis, u mendoj që një nga dëmet e drejt për drejta që ka bërë kjo dhe gjuhe dhe kjo dhe komunikimi këtu është të tjenë parlamentin e Kosovës, ku nuk flite këshu, kishte tjetër raport, tjetër etik, tjetër dhe goqë, fjalla kriminel, fjalla hajdut, fjalla kulion, është bosi buket djathëve atje njësoj si këtu, pas një përgjësi dhe pas një sens të kujdesit për gjithat atjere që ndjekin, shohin televizore dhe kur shohin gjithë këta që janë aty flasin këshu, edhe këshu dhe flasin dhe ne, dhe jo vetëm kaq, për më gjithë këta hajduta, gjithë këta vetëm vitë kanë pajtë, se për vjetim dhe ne në gjithë, ose në fundit, pse këta dhe jo ne, dhe më kjo është të mërshme, është të mërshme. E thonë të rritën më kujtohet një thanje që ka thonë, jo një thanje, që ka thonë presidenti Rugova, në politik, apo në paraqitjen publike, kur je në shërbim popullit, ma e keqa që mundet me ndodhë, ma e lehta që mundet me ndodhë është burgun. Në më gjithë shka tjetër është ma e pështirë. Ja, në një farë mënyre, jo një farë mënyre, por shumë e vërtet, mi për këtës të beson kush. Këtë nuk të beson kush. Sepse shumë kush me ndonë që këta që me në politikë janë rehatë, kanë, po në fakt është sakrificë dhe është një stërmundim shumë i madhë. Kjo është arsyeja dhe pse në vitet e fundit edhe me UKën e kemi diskutu shumë se kur jem politik, shumë pak i ko për familje, shumë pak i ko për fëmi. Jo shumë pak i ko për familje. Ose heqa. Po, jo shumë pak i ko për familje. Se zhvedëm kjo. Problemi jo është që kur jem politik, i si o familjes një stres. Një stres. Një ngarkes, një dhimbje që është e pa imaginushme nga ata që nuk e jetojnë, sepse ti je aty dhe me ty meren, okej, po qëfar faj kanë fëmijët, qëfar faj kanë të tjerë në familje që të përfshihen, e të goditen, e të baltosen, e të sakatohen, dhe për më tepër, qëfar faj kanë fëmijët, që të digjojnë për prindit gjëra nga më të të mërshmet, të cilat janë shpifje dhe janë kështu që welcome to the club. Une e kom përjetu, se po kthejna dhe ti një pjesë, në muajin e shtatë të shtazanis të lekës kom qenë, në me thonë që ka qenë në periuda ma e pështire jetës tem, kur është arrestu u kam në ndyshimin, në përshirje në një proces dyshim të viza italiane. Në atë ko, mu ka përmbyz bota, në me thonë për mu, mu ka përmbyz gjithë shka. Mirë po, mu që atëherë ma pa dërgu u ka një letër, që ma ka të regu që të thanjën e presidentit, që më ka thonë, mos harra, në përmet avokatit ma pa dërgu, mos harra, në politikë dhe në paraqitje publike, apo në shërbim të popullit, ma e leta që mujnë me ta bu është burgu, burgu është lëksë. Edhe aty e ko marrë vetën, me dërtit e ko marrë vetën, se mu ka kujtu mas pari
nona e presidentit Rugova që e ka hup edhe burrin, edhe babën e burrit, vjerin, kur e ka pas djalin vetëm një muaj e gjys, po ka vazhdu, nuk o dorzu. Kështu që unë e disha që të paktën u ka është dikon, është një proces në cilin e ka një fillim, do ta ketë edhe një mbarim, edhe mu më duhet me kalun që atë proces. Mu ka kujtu dhe vjera em që ka ardhë dhe më ka thonë mle dhe vetën, se mas pari e ki në bark trashëgimtarin e presidentit Rugova, po një kësisht nuk je martu me një familje të rëndomt. Edhe me të vërtet e kom lidhë shumë vetën edhe nuk jam dorzu. Kur i ka bo leka një muj, mas i ka linë leka, e kom pas edhe anastofin, do me thonë ajo 10 mujshe, i punin një vjetë e një muj, gjykata e apelit e ka liru ukën, e ka liru. Unë e kom shku bashk me dy maksikozin kërë, me prit ukën, për ironit fatit, momentin që uka del pri burgut, e pret kjeri tjetër i policis, dhe me thonë nuk më rinë me u taku me mu, e hypin kërë policis, e dërgojnë mbajtje edhe për 24 orë tjera, edhe të nesër me në qojnë seans për të njëtën land, edhe e dërgojnë prapë në burg. Dhe me thonë, është hera e parë në histori që një gjykatë e shkallës ullët erdhën vendimin e shkallës lartë, botë shkelje drejtave të njëriut, e gjithë kjo, pse nuk ka qenë koha e duhun që u ka me u liru. Dhe me thonë, une jam sfidu shumë njëtë, po që më kam botë fort, më kam botë fort, pse i kom pas u kanë që ka qenë shumë i fort edhe nuk është të tërzu në asë një moment. Dhe me thonë se e dim pa ka shumë pjesë të jetës ku jetojmë, edhe ku jemi. Një që thotë çfarë nuk të vret të bënë më të fort. Shumë faleminderit për këtë bisedë të këndshme dhe uroj me gjithë zemrën më të mirat për familjen tuaj. Faleminderit. Pa diskutim për fëmijët edhe patjetër që uroj që çfarë ke në zemrë dhe çfarë shef si vazhdimin e rrugës ta realizosh si që dëshiron. Faleminderit shumë, kënaqësia ishte ime. Kjo ishte Blerta Klokoqi Rugova, cila erdi në këtë podcast me një ftesë për të biseduar për aktivitetin e saj publik dhe nga e cila edhe unë vetë mësova që së shpejti ose së voni, po gjithsesi një ditë do ta shihni dhe ta shohim politikë. Faleminderit.